reagime vet. Radio Tirana për fëmijë. Unë jam Marina. Dhe unë jam Pavlina. Sot do ju përshkruajmë mëngjesin e një dite të zakonshme. Më të thash ora. Mirë mëngjes, Marina. Nuk e di, po, ti ta kontrolloj pak. Ora është 8:25 minuta. Mos e zhvono më tre? Ke të drejtë. Është pak vonë. Mami zgjohet herët, por nuk ka problem, sepse ne tani jemi pushim apo jo. Le të shijojmë pak sa këto ditë. Mirë atëherë, mund të shkoj unë para në tualet për të larë dhëmbët? Po, mund të shkosh, ndërkohë që ti lan dhëmbët, unë po sistemoj pak dhëmbët dhe krevatët gjithashtu. Mos harro ta hapësh dritalen që ta hiroset dhëma. Patjetër, nuk harroj. Tashmë ai është bërë një ritual i përditshëm gjithashtu. Që kështu, shko laj dhëmbët dhe fytyrën. I thash Marinës se unë do të sistemoja pak dhomën, që kështu le të fillojnë. Atëherë kuvertat i vendosa në vënd, ja stëkët në vëndin e caktuar, ja të regulojmë dhe pak qarqafët, arushin po e vendosim gjithashtu në vënd, pasi unë gjithmonë flime një arush, pasi shikoj ëndra shumë të bukura. Dhe mos harrojmë të vendosim në bibliotek libri që e lash dje, sepse... Të ndaj diçka me ju të dashur miq? Ne kur nuk flem, pa e lexuar një përall Marinës dhe unë pa lexuar një libër për kënaqësinë time. Tashmë, dhoma është gati, besoj. Le ta kontrollojmë edhe një herë. Po, çdo gjë është perfekte. Mbaroi dhe Marina. Qense dhomën e sistemoj Pavlina, unë tani do bëj pak gjimnastik. Ide e mirë, Marina. Ndërkohë që Marina po merret pak me fizikultur, unë po shkoj në tualet që të laj dhëmbët, fytyrën dhe duar gjithashtu. Tani, miqtë mi pothuajse mbarova, që kështu po shkoj në dhomë që të bëj dhomë pak fizikulturë me Marinën. Marina, erdha përsëri unë, le të bëjmë pak gjimnastik. 1, 2, 3, 4. Uf, sa u lodha. A je uritur? A do të shkojmë të ha mëngjesin? Ideja më e mirë që më ke dhënë deri tani. Po, Marina, jam shumë e uritur. Ndaj mezi po presë të shkojmë në kuzhinë. Vrap! Tani ulëm për të ngrënë mëngjesin. Motra për ma përgatit. Tani do të përgatis Marinës mëngjesin. Si thoni si kur të hamë? Bukë me gjalpë dhe me recelë, si dhe një gotë shumësht me mjaltë. Do ishte perfekte. Pra le të fillojnë. Dhe po thuese, mëngjesi është gati. Marina, eja të hash! O, e ka kontra! O, sa që nke lodhur, ku ishe? Ja, isha duke për një tjera këto në shtëpi. E ja të hash, sepse mëngjesi është gati. Okay. Të bëftë të mirë. Faleminderit. Unë e mbarova mëngjesin, Marina do edhe pak, pasi nuk mund të haj aq shpejt sa unë. Unë kam ndërmend që të shkoj në dhomë dhe të shoh nëse ndonjë gjë është e parregulluar, pasi kur Marina bëri një shëtitje në shtëpi, ashtu siç e quan ajo, mund të ketë rrezuar ndonjë gjë. Kamerë. Edhe dy arusha. Ndoshta ka patur dëshirë të luaj, por sa po të mbaroj mëngjesin, do ta pyesim. Vetë shohim përgjigjen e saj. Meqense kam pak sa kohë të lirë, më lejoni t'ju përshkruaj pak dhomën time. Radio Tirana për fëmijë.
dhomën time. Tur në dhomën time. Tur në dhomën time. Radio Tirana për fëmijë. Dhoma ime ka dy krevate, në njërin Fleun, kurse në njërin Flemarina. Gjithashtu kemi dhe një bibliotekë, cilën unë bëj detyrat dhe mbaj disa prej librave. Por librat e tjerë i mbaj në bibliotekën e familjes, e cila është biblioteka jonë më e madhe dhe ndodhet në dhomën e ndonjes. Në dhomë kemi edhe një tavolinë të vogël të bardhë, në të cilën Marina vizaton dhe shpesher bëndi detyrat e saj të kopshtit. Pra pa krevatit, kemi njërën prej komedinave Leila, pasi komedina tjetër është ndërmjet dy krevatëve. Mbi komedinën e cila ndodhet pra pa dhomës, ndodhet një kuti, ku atje kemi futur gjërat cilat nuk i përdorim për momentin, por shpesher ato e kontrollojmë, pasi mund të ketë gjëra që na duhen dhe mund të jenë futur në fund të asaj kutie të madhe. Gjithashtu mbrapa derës kemi dhe dy arush të cilët i kemi quajtur Kenny dhe Frodi. Ata janë shumë të dashur për ne. Flem çdo natë me ta. Mbi komedinën e cila ndodhet ndërmjet dy krevatëve është një televizor i kuq, i cili punon vetëm me disk. Gjithu me të kemi vendosur dhe disa dishqe me filma vizatimor të cilët janë të preferuarit tanë. Dhe para se të flem ose pas viteve, mund të shohim dhe një nga këta filmat. Tek biblioteka e madhe ku unë bëj detyrat, ndodhet një hapësirë e vogël, në të cilën unë vendos një kuti të madhe të kuqe plot me lodra. Në përgjithësi, janë pelusha, por edhe lodra plastike. Në atë kuti e hapim sa herë që vinë kushërira ose shoqet e Marinës në shtëpi. Dhe në dhomë që ta dini ju, po ju them një sekret, bëhet një katrahur e vërtet. Dhe është shumë e vështirë për të sistemuar pastaj. Po dëgjoj që Marina po vendos pjatën në lavaman dhe besoj se ka mbaruar, që kështu le të shkojmë. Mbarova! Kam një pyetje për ty. Pse e kishe bërë pak të mujë dhomën kur më the që do të bëje një shëtitje në për shtëpi? E po doja që të luaja pak, më falë që era që asë të pa regulluar. Po ta falë kësaj here, ama herë tjetër regulloj gjërat që ti bën vetër mujë. Në fakt, Marina i regullon vetë gjërat e saj, por shpesher bëhet pak dembele dhe i haron këto gjërat. Faleminderit që ndoqët mëngjesin e një dite të zakonshme pushimesh nga unë, Pavlina dhe Marina. Ju falenderojmë që na ndoqët. Miru dëgjofshim.